Data 3 vjetor, shënon ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar. Kjo ditë u vendos nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara, e cila synon promovimin e të drejtave, mirëqenies, si dhe rritjes së ndërgjegjësimit për të ndihmuar personat me aftësi të kufizuar në të gjithë hallkat e shoqërisë, jetës politike, sociale, ekonomike dhe kulturore. Kryetarja e shoqatës së tetra dhe paraplegjikëve në Gjirokastër, Violca Koko, ka dhënë edhe një mesazh sensibilizues në këtë ditë, duke parashtruar edhe vështirësitë që has kjo kategori. Po, shikon që është e vështirë të ndryshoj situata. Ne, të gjitha rrugët që rekonstruktuan në bashkinë tonë, që për unë isha dhe vetë në këshillin bashkiake, dhe nuk harita dot që të ndikoja në përshtatshmërinë e projektit që i kishte kaluar. Dhe të gjitha këto rrugët e reja u bën pas standarde. Ne shpresojmë shumë që të jemi pjesë e problematika jonë të jetë pjesë e projekt buxheteve. Është një program që quhet sëmundje dhe paaftësi. Unë e kam nga eksperienca ime, se përdo isha këshiltare, edhe ky program kalon të me vlerën zero. Dhe ne duam që ky program të mos kalon më me vlerën zero, sepse ne kemi një problematik shumë të pasur, edhe që në së shoqata kemi bërë takime edhe me kryetarin e bashkisë dhe ne kemi mundësi ta falenderojmë për gatishmërinë që tregoi, sepse ne duam një fond social lokal. Këtë fondin social lokal e duam që të mbuloj një plan masash që duhet marrë për eliminimin e barierave. A është tërë legislacioni që ata kanë të drejtë detyrim të identifikojnë barierat edhe të eliminojnë ato. Dhe ne duam një fond social. Ne jemi të sigur që nuk do bëhet brenda 2022-shit, po kemi projekt buxhetin në fatmesëm 2022, 2024, të bëhet një plan masash edhe të eliminojnë gradualisht. Ne kemi dhe një legislacion që na jep shërbime. Ne nuk kemi asnjë shërbim. Ne nuk kemi nevojë për riabilitim, kemi nevojë për integrim, ne kemi nevojë për edukim, po kanë dhe familjarët tanë nevoja për të edukuar, për se si duhet cilën me ne. Ne kemi bërë edhe kërkesën për të patur një ambient, sepse duke qenë të organizuar, ai ambientin na bën të dukshëm. Ne do institucionalizohemi, edhe do kemi mundësi që kur vinë të huajt, ti si edhe të ne. Në bashkinë e Gjirokastrës numërohen rreth 1400 persona të kësaj kategorie njerëzish.